Përshëndetje, ky është edicioni Lajmeve dhe këto janë titujt kryesor të tij. Policia është ende në kërkim të 3 zyrtarëve të lartë të saj pas lëshimit të urdhër arresteve ndaj tyre në kuadër të hetimit të dosjes Habilaj, ndërkohë që kanë kaluar disa orë nga lëshimi i urdhër arresteve, duket se arrestimet kanë dështuar pasi asnjë prej zyrtarëve nuk është gjetur dhe policia dyshon se aksioni është dekonspiruar. Ish-zëvendës ministre e brendshme Lajmeve ka mohuar lajmen se ajo është thërritur në prokurori për t'u pyetur për çështjen Habilaj. Ajo tha se është e gatshme të paraqitet nëse do t'ja kërkojnë. Përplasjet e nisura në mbledhjen e kaluar të Komisionit të Ekonomisë mes kryetarit Braça dhe deputetit demokrat Shehaj kanë vijuar edhe në mbledhjen e sotme, ku është dashur ndërhyrja e gardës për të normalizuar situatën. Pak ditë përpara se mandati Adriatik Llallës të mbarojë, kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha paralajmëroi se nuk do të lejojë që kryeprokurori i ri të emërohet nga kryeministri Edi Rama, duke shtuar se do të përdorë të gjitha mënyrat për ta penguar diçka të tillë. Qeveria synon që brenda vitit 2018 të pajisë të gjithë konsumatorët me kontrata dhe matca të ujit. Ministri i Energjisë dhe Infrastrukturës Damian Gjiknuri deklaroi në një takim me donatorët se shtyllat kryesore të reformës janë orientimi, krijimi i shoqërive të qëndrueshme dhe forcimi i kapaciteteve njerëzore. Argentina ka pranuar ndihmë nga Rusia në operacionet e kërkimit për gjetjen e nëndecës ushtarake që u shtuk me një javë më parë në Adriatikun Jugor me 44 pjesëtar të ekuipazhit në bord. Policia është ende në kërkim të 3 zyrtarëve të lartë të saj pas lëshimit të urdhër arresteve ndaj tyre në kuadër të hetimit të dosjes Habilaj, ndërkohë që kanë kaluar disa orë nga lëshimi i urdhër arresteve, duket se arrestimet kanë dështuar pasi asnjë prej zyrtarëve nuk është gjetur dhe policia dyshon se aksioni është dekonspiruar. Bëhet fjalë për 3 drejtues të lartë në policinë e Vlorës, të cilët akuzohen se kanë favorizuar kultivimin e kanabisit në këtë qark. Disa orë pas lëshimit të urdhër arresteve për 3 zyrtarët e policisë së Vlorës të dyshuar për përfshirje në çështjen e shumë përfolur Habilaj, asnjë prej tyre nuk ka rënë në duart e policisë. Burime për News24 thonë se operacioni për arrestimin e tyre ka dështuar, pasi ata nuk janë gjetur në shtëpi, madje për njërin dyshohet se është larguar përfundimisht jashtë Shqipërisë. Shërbimi për çështjet e brendshme dhe ankesat ka nisur verifikimet për oficerët që kishin ndjenim mbi urdhër arrestet, me dyshimet se kanë dekonspiruar operacionin. Një ditë më parë u bë ditur se është prerë urdhër arresti për Jail Çelën, ish drejtori i policisë së Vlorës, Gjergj Kohilën, ish shefi i sektorit të luftës kundër krimit të organizuar në policinë e Vlorës dhe Sokol Boden, ish komandanti i postës së policisë në Dërmi. Ky i fundit u përfol edhe për disa foto ku shfaqet në krah me Mojsi Habilajn, tashmë i arrestuar nga autoritetet italiane për trafikim ndërkombëtar të drogës. 3 ish zyrtarët e policisë së Vlorës u shkarkuan nga detyra me njëherë pas largimit të Sajmir Tahirit dhe ardhjes në krye të Ministrisë së Brendshme të ministrit Fatmir Xhafaj. Mbi të 3 rëndon akuza e mosveprimi ndaj kultivimit të kanabisit në këtë qark. Për personat e sipërpërmendur, prokuroria disponon fakte, prova filmike dhe përgjime, ku ata shfaqen me vëllezërit Habilaj dhe trafikantë të tjerë. Pritet që hetimet e prokurorisë së krimeve të rënda të zbulojnë më shumë rreth kësaj dosje, aq më tepër që tashmë në dispozicion është edhe dosja voluminoze me përgjimet e italianëve. Ish-zëvendës ministrja e brendshme Lajmeve ka reaguar pas lajmeve të publikuar në disa media, sipas të cilave ajo është thërritur në prokurori për të pyetur rreth çështjes Habilaj. Gjebrea tha për News24 se lajmet e botuara sot në shtyp janë krejtësisht të pavërteta. Nuk jam thërritur në prokurori as për këtë çështje dhe as për ndonjë çështje tjetër, ka thënë Gjebrea, duke shtuar se është e hapur me median dhe me prokurorin ku do të shkojë nëse do t'i kërkohet diçka e tillë. Disa media sot kishin shkruar se prokuroria ka marrë në pyetje edhe Elona Gjebrean për çështjen Habilaj, madje disa aludonin se marrja në pyetje ka lidhje me një udhëtim të saj në Greqi, ku sipas tyre ka qenë në makinë me Habilajt. Zonja Gjebrea u shpreh se nuk ka asnjë lidhje me këtë histori. Çështja e Alket Hatijajt ka trazuar drejtësinë shqiptare, ndërkohë që 43 vjeçari është në arrati, prokurori kërkon Ministrisë së Drejtësisë të informojë autoritetet italiane për vendimet ndaj tij në Shqipëri dhe të mësojnë nëse Italia e kërkon ende ekstradimin apo jo. Çështja Alket Hatijajt, i cilësuar nga mediat italiane si zoti drogës, ka vënë në vështirësi drejtësinë shqiptare. Prokurori Kujtim Basha, i cili është drejtuar gjykatës së Durrësit me kërkesën për ekstradimin e të kërkuarit drejt Italisë, kërkon ndihmën e Ministrisë së Drejtësisë me qëllim që të jepet zgjidhje çështjes,
Në shkresën që mban firmën e tij, prokurori kërkon që autoriteteve italiane t'u vijë në dispozicion përmes letër porosisë vendimet e dënimit të Alket Hatijait nga drejtësia shqiptare dhe të pyete nëse i qëndrojnë sërish kërkesës për ekstradim. Duke i vënë në dispozicion vendimin penal numër 10 të vitit 2010 të gjykatës së shkallës së parë për krime të rënda, si dhe atë të apelit e gjykatës së lartë për shqyrtimin e tij, t'ju kërkohet autoriteteve italiane nëse i qëndrojnë përsëri kërkesës për ekstradim. Kjo pasi në ligj sanksionohet se nuk mund të jepet ekstradimi kur ka filluar procedimi ose është gjykuar në Shqipëri, edhe pse vepra penale është kryer jashtë shtetit. Përfaqësuesi i organit të akuzës pranon më tej në letër se është e dukshme që Hatijaj për periudhën kohore 2003-2004, që bën fjalë vendimi i gjykatës italiane për dënimin e tij me 20 vjet burgim, mbi të cilin është kërkuar ekstradimi, ai është gjykuar nga drejtësia shqiptare dhe e ka shlyer dënimin. Të paktën në 15 episode bazuar në përgjime dhe akte procedurale të grumbulluara dhe të sjella në rrugë ligjore nga autoritetet e drejtësisë italiane në Shqipëri, rezulton që Hatijaj të jetë dënuar nga gjykata shqiptare, dënimi i cili tashmë rezulton i vuajtur prej tij. Prokurori këmbgul që shtetit fqinj t'i kërkohet garanci për gjykimin e Hatijajt në rast ekstradimi. Për faktin se deri më tani garancia nuk ka mbërritur, gjykata e Durrësit firmosi përshtyerjen e seancës këtë të mërkur. Alket Hatijaj jeton në arrëti prej 5 muajsh dhe gjatë një interviste për News24, ai deklaroi se nuk do të dorëzohet, pasi e ka humbur besimin te drejtësia. Ai është dënuar me 20 vite burgim nga gjykata e apelit në Milano, ndërkohë që këmbgulse për të njëjtat vepra penale është dënuar në Shqipëri dhe i ka mbyllur hesapet me drejtësinë. Partia Demokratike nuk do të pranojë që mazhoranca të emërojë kryeprokurorin e ri. Nga Selia Blu, Lulzim Basha deklaroi se pasardhësin e Adriatik Llallës nuk mund ta emërojnë miqtë e Sajmir Tahirit, Vengjush Dakos dhe Qazim Sejdinit. Një akt i tillë bie në konflikt total me frymën kushtetuese dhe reformën në drejtësi, duke paralajmëruar se opozita e djathtë nuk do ta lejojë diçka të tillë. Qëndrimet tona kanë qenë dhe janë të qarta. Prokurorin e përgjithshëm nuk mund ta emërojë Edi Rama. Ky që ndërmori këtë sum tashpër ndaj prokurorëve, vetëm sepse kërkuan hetimin dhe arrestimin e Sajmir Tahirit, nuk mund të emërojë prokurorin e përgjithshëm. As deputetët e Partisë Socialiste që e mbrojtën duke i mbajtur imunitetin nuk mund të emërojnë prokurorin e përgjithshëm. Nuk mund të emërojnë prokurorin e përgjithshëm miqtë e Sajmir Tahirit, Vengjush Dakos, Qazim Sejdinit. Një prokuror i përgjithshëm i emëruar nga këta njerëz do të thotë fund i hetimeve në rastin Tahiri, do të thotë fund i hetimeve në rastin e Dakos, do të thotë fund i hetimeve në kupolën kriminale dhe do të thotë fush e lirë për krimin. Ndaj, nuk mund të emërohet nga Edi Rama prokurori i përgjithshëm dhe ne nuk do ta lejojmë e nuk do ta pranojmë kurrë këtë. Por më shumë kjo bie në konflikt total me frymën e kushtetutës dhe të reformës në drejtësi, dhe për ta kuptuar absurditetin, mjafton t'ju kujtoj se dhe vetë Sajmiri ka të drejtë të votojë. Pra i bie që një prokuror i përgjithshëm të zgjidhet me votën e Sajmir Tahirit dhe ky prokuror është ai që do të nxjerrë para drejtësisë Sajmir Tahirit. Me të gjitha mjetet dhe format nuk do të pranojmë dhe nuk do të lejojmë emërimin nga Edi Rama të prokurorit përgjithshëm. Krimi i rënd në familje, burri vret me thik gruan brenda në banesë. Ngjarja e rënd u shënua rreth orës 11 në lagjen Karpen të Kavajës, ku sipas policisë Sami Metushi, 50 vjeç, ka vrarë me thik gruan Sose Metushi pas një konflikti për motive të dobta. Mësohet se mes bashkëshortëve ka patur konflikte dhe grindje të vazhdueshme prej kohësh, të cilat përfunduan në tragjedi për gruan. Me njerë pas ngjarjes, policia arrestoi autorin e krimit, ndërsa vjojnë hetimet për zbardhjen e konflikteve që e quan 50 vjeçarin drejt aktit të rënd. Mësohet se bashkëshortët Metushi janë prindër të 2 fëmijëve. Një sasi eksplozivi ka shpërthyer në një dyqan ushqimor në Nikël të Krujës pak pas mesnatës së të mërkurës. Policia bën me dije se ngjarja u shënua rreth orës 1:05 në fshatin Zez, ku persona ende të paidentifikuar vendosën një sasi të vogël ende plasëse përpara dyqanit në pronësi të 57 vjeçarit Gëzim Meta. Gjatë momentit të shpërthimit brenda dyqanit ishin edhe 2 kryefamiljarët pasi po bënin rikonstruksionin në banesë. Nga shpërthimi fatmirësisht çifti i bashkëshortëve nuk ka pësuar dëmtime, por janë shkaktuar dëme të konsiderueshme materiale në dyqan.
Kjo është era e dytë që i vendoset eksploziv dyqanit të 57 vjeçarit Meta, ndërsa policia nuk ka zbardhur ende motivet për të cilat vijojnë hetimet. Policia e Durrësit arrestoi 2 persona pasi u kapën në flagrancë me 44 kg lëndë narkotike, llojit kanabis sativa dhe 2 armë zjarri. Në kuadër të operacionit të koduar Luzi, policia vuri në pranga 33 vjeçarin Lek Biba dhe Jurgen Tufën, 23 vjeç, të 2 banues në Luz të Fushkrujës. Gjithashtu u shpall në kërkim edhe shtetasi me inicialet FB që dyshohet si bashkëpunëtor i tyre. Policia e Durrësit sqaron se lënda narkotike dhe armët u zbuluan gjatë kontrollit të ushtruar në automjetin tip Opel Corsa me drejtues shtetasin Jurgen Tufa dhe pasagjer 33 vjeçarin Lek Biba. Të dy këta shtetas akuzohen për veprat penale, prodhim dhe shitje narkotikësh në bashkëpunim dhe prodhim dhe mbajtje pa leje armëve luftarake dhe municionit. Materialet i kaluan prokurorisë së Krujës për veprime të mëtejshme. Rikthehemi, flasim për të tjera informacione për plasjet e nisura në mbledhjen e kaluar të Komisionit Ekonomisë mes kryetarit Erion Braçe dhe deputeti demokrat Agron Shehaj kanë vijuar edhe në mbledhjen e sotme ku është dashur ndërhyrja e gardës për të normalizuar situatën. Deputeti demokrat Agron Shehaj kërkoi të fliste më gjatë në komision, duke këmbgulur se organet e vettingut nuk janë të pavarura, por nuk është lejuar nga kryetari Braçe. Pas kësaj situata është tensionuar dhe deputeti demokrat i është afruar karrikës së kryetarit të komisionit. Menjëherë ka ndërhyrë punonjësit e gardës, ndërsa deputeti Shehaj është larguar nga salla e kryesisë. Në Komision të Ekonomisë u diskutua sot për organet e vettingut, ku e pranishme ishte edhe ministrja e drejtësisë Tilda Gjonaj. Lajmi i fundit ka mbërritur në redaksin tonë të informacionit vjen nga Vlora këtë herë. Ka patur një konflikt mes dy nxënësve pas mësimit në një shkollë që ndodhet në lagje 1 Maj në Vlorë. Një prej nxënësve ka mbetur me sa duket i plagosur. Do të lidhem me kolegun Enrik Mehmeti për të mësuar atë se çfarë ka ndodhur realisht. Përshëndetje Enrik. Presim vetëm pak çaste, ka qenë një konflikt siç e përmenda pak më herët mes dy nxënësve.
i cili është zhvilluar pas orës së mësimit jashtë shkollës. Janë përdorur edhe armët e ftohta në këtë konflikt e sipër e përpasoi një prej nxënësve 14 vjeç ka mbetur i plagosur. Inicialet e emrit dhe mbiemrit janë AN. Gjithçka është shënuar pas përfundimit të mësimit në këtë shkollë që shikoni në këto pamje. Është shkolla 9 vjeçare Marigo Posio në lagje 1 Maj të Vlorës, aty ku ka ndodhur edhe konflikti, po pas përfundimit të mësimit. Mbetet për ta saktësuar në fakt nëse ka ndodhur brenda oborrit të shkollës apo jashtë saj. Do të mund ta konfirmojmë këtë përmes raportimit me kolegun Enrik Mehmeti. Nuk e di nëse është gati. Presim vetëm pak çaste. 16 vjeçari është dërguar në spital, pra është 16 vjeç personi i plagosur, ndërkohë që autori i plagosjes është 14 vjeç dhe ka inicialet AN. Enrik Mehmeti do të na saktësoj gjithçka ka ndodhur dhe pse mbi të gjitha ka patur një konflikt mes këtyre dy të rinjve, të cilët kanë përdorur me sa duket edhe armët e ftohta. Shikoni njollat e gjakut në shesh, një prej tyre ka mbetur i plagosur. Ai është 16 vjeç dhe është dërguar menjëherë në spital për të marrë ndihmën e parë mjekësore. Enrik, përshëndetje. Atë çfarë ka ndodhur realisht dhe mbi të gjitha ka ndodhur brenda oborrit të shkollës apo jashtë saj? Përshëndetje, jo, nuk kanë ndodhur brenda oborrit të shkollës, kanë qenë dy nxënës të shkollave të ndryshme, njëri ka qenë nxënës i shkollës Lajmeve, ndërsa tjetri ka qenë i shkollës Marigo Posio. Gjithçka ka nisur një debat në një bilardo në afërsitë të shkollës Lajmeve, ku dy bashkëmoshatarët, njëri 14 dhe tjetri 16 vjeç, janë zënë të paktën sipas burimeve ato që tregojnë edhe bashkëmoshatarët e tyre për një shikim. Pra, i ka thënë njëri, pra personi, autori, i ka thënë pse e shikonte personin e plagosur, aty ka nisur gjithçka, ka dalë jashtë dhe pikërisht aty ku janë dhe njollat e gjakut, është një pikë një fusha e sportit, aty 14 vjeçari ka nxjerrë një thik dhe ka goditur në drejtim të 16 vjeçarit, i cili aktualisht ka marrë një plag në bark dhe është në sallën e reanimacion, pra është duke kryer ndërhyrje. Për sa i përket të dëmtuarit, është 16 vjeçari me inicialet VC, ndërsa 14 vjeçari me inicialet AN është shoqëruar për në komisariat ku është duke u marrë në pyetje. Kjo ngjarje rrezikon edhe jetën për sa i përket 16 vjeçarit, pasi plaga e thikës ka qenë një plagë e thellë dhe thika ka qenë e përpasur e të mëdha, çka do të thotë që dhe mund të them goditje ka qenë tepër erë. Më fal edhe një detaj, ndoshta nuk e dëgjova unë. Kanë qenë nxënës të kësaj shkolle? Jo, kanë qenë nxënës të dy shkollave të ndryshme. Okay. Njëri ka qenë i shkollës Lajmeve dhe tjetri shkollës Marigo Posio, dy shkolla afër me njëra tjetrën, por për sa i përket shkollës Marigo Posio, aty afër ka ndodhur edhe ngjarja. E qartë. Faleminderit Enrik për informacionet e përcjella në studio. Faleminderit dhe juve. Leonard Dolli ka dhënë sot dorëheqjen sekretari i këshilltarëve demokrat në Këshillin Bashkiak të Tiranës. Dolli deklaroi se për shkak të disa angazhimeve personale nuk mund të qëndronte në krye të grupit të këshilltarëve të djathtë. Mësohet se vendin e Leonard Dollit në këtë këshill do ta zër Kreshnik Çollaku, i cili mban detyrën e kreut të departamentit të marrëdhënieve ndërkombëtare në Partinë Demokratike. Në Këshillin Bashkiak diskutohet buxheti 2018. 80.000 persona janë punësuar fal bashkëpunimit të biznesit privat me zyrat e shërbimit kombëtar të punësimit. Në një takim mbi nxitjen e punësimit, Rama deklaroi se në këto 4 vite janë arritur rezultate inkurajuese sa i përket punësimit, por ka ende potenciale të mëdha të pashfrytzuara në këtë drejtim. Rritja e numrit të njerëzve që sot në Shqipëri jetojnë me punë dhe që në krahasim me numrin e njerëzve që jetojnë me punë dhe ishin pjesë e borderosë së tatimeve të Republikës, është një rritje e konsiderueshme dhe është një rritje e pamohueshme në rast se i referohemi fakteve dhe jo kur opinionet tona i shesim si fakte.
duke i dhënë një shtysë të re arsimit profesional, është një reformë që ka nisur të jap frytet e para, por që pa diskutim thellimi i saj është i domosdoshëm, po ashtu edhe reforma e shërbimit publik të punësimit, transformimi i shërbimit kombëtar të punës në një shërbim aktiv, ka nevojë pa diskutim që të thellohet dhe nuk ka dyshim se do na sjellë rezultate të reja në 4 vitet që kemi përpara. Por fakti është fakt. Nëpërmjet zyrave të punës, fal shërbimit kombëtar të punës dhe fal krijimit të një lidhje të re mes këtij shërbimi dhe sipërmarrjes, ne numërojmë sot, sepse janë lehtësisht numërueshëm, mbi 80.000 njerëz, vajza, djem, gra, burra, që janë punësuar vetëm nëpërmjet kësaj lidhje dhe nëpërmjet këtij ndërveprimi. Ndërkohë që janë 1.900 subjekte dhe 20.000 punëkërkues pa punë që kanë përfituar nga programet e nxitjes punësimit në 4 vjet. Ashtu si kundër, janë rreth 60.000 pa punë që kanë përfituar të paktën një kurs formimi falas në një nga qendrat e formimit profesional. Qeveria ka vendosur që data 27 nëntor, ditë e hënë, të jetë pushim për administratën, e cila do të zëvendësohet me një tjetër ditë pune brenda këtij viti. 27 nëntori si ditë pushimi ju bashkohet pushimeve të 28-29 nëntorit që janë festat kombëtare të pavarësisë dhe çlirimit. Në këtë mënyrë bashkë me fundjavën, punonjësit e administratës i bie që do të kenë 5 ditë pushim. Arsyeja duket se është fakti se dita e hënë është mes 2 ditëve pushim të fundjavës dhe 2 ditëve të festave të nëntorit. Mbështetja që donatorët duhet të japin për reformën në sektorin e ujit duhet të jetë koordinuar me strategjinë e qeverisë, çka do të thotë sipas ministrit Gjiknuri se do t'u ofrohet mbështetje financiare vetëm atyre shoqërive të ujësjellës kanalizimeve që kanë performuar mirë, ndërkohë që do të merren në administrim të përkohshëm ujësjellësat që nuk kanë realizuar objektivat. Reforma në sektorin e ujit, e cila tashmë ka nisur që prej fillimit të muajit nëntor po ecën me hapa pozitiv. Në takimin me donatorët për këtë reformë, ministri Damian Gjiknuri u shpreh optimist për ndërgjegjësimin nga ana e qytetarëve. Nga ujësjellës kanalizim, nga disa ndërmarrje të qyteteve kryesore, ka kërkesa të shtuara për ditë për formalizim, pajisje me mace dhe lidhje të kontratave të reja, gjë që tregon që premisat janë të mira. Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë ka gati planin për vijshmërinë e kësaj reforme. Është nisur tashmë puna për rishikimin e strategjisë sektorit, e cila përfundon brenda këtij viti. Shtylla e cilit do të mbështetet në 4 parime kryesore. Orientimi i sektorit drejt për performancës. Ndarja e qartë e institucionale dhe përgjegjësive të aktorëve të sektorit, krijimi i shoqërive të qëndrueshme që rikuperojnë kostot, forcim dhe zhvillim i kapaciteteve njerëzore. Është nisur puna edhe për strategjinë e sektorit që sipas ministrit do të fokusohet te performanca e shoqërive të ujësjellës kanalizimeve, çka do të thotë se mbështetja që duhet u jepet kompanive nga donatorët të shkojnë në të njëjtën linjë me qeverinë, pra mbështetje vetëm atyre kompanive të ujësjellës kanalizimeve që kanë një performancë pozitive. Nuk do të ketë subvencionime shtetërore për shoqëritë të cilat nuk arrin të përmbushin kriteret e vendosura në këto kontrata. Qeveria ka gati planin edhe për shoqëritë e ujësjellsave që nuk kanë realizuar objektivat, ndonë se kanë marrë mbështetje financiare. Është duke përgatitur kuadër ligjor që mundson marrjen dhe administrimin e përkohshëm të shoqërive që nuk performojnë sipas objektivave të vendosur pavarësisht incentivave të dhëna më parë. Nga takimi me donatorët u ra dakord që qeveria të bëjë një analizë të aspekteve të nevojshme për asistencë në mbështetje të reformës në sektorin e ujit, e mëtej do të përcaktohet se ku mund të kontribuojë secili donator. Pagesa për administrimin e ambienteve të përbashkëta do të futet në faturën e ujit. Kështu ka deklaruar drejtori i objekteve të bashkëpronësisë dhe emergjencave civile në Bashkinë e Tiranës, Erind Bejko,
Beko u shpreh se drafti pritet të mbyllet brenda këtij viti dhe të aplikohet në 2018. Ndërkaq, administratori i një pallati në rrugën e Dibrës datëreqen live në emision për shkak të pamundësisë sipas tij për ta kryer detyrën që ishte ngarkuar. Pagesa për administrimin e ambienteve të përbashkëta do të futet në faturën e ujit të pishëm. Kështu ka deklaruar në emisionin Njerëz në Fokus drejtori i objekteve në bashkëpronësi dhe emergjencave civile në Bashkinë e Tiranës Erindi Bejko. Sipas Bejkos, drafti po diskutohet dhe pritet të konkretizohet në fund të vitit dhe të jap fund problemeve mes banorëve. Do kryhet në faturën e ujit siç do të në shumë vende të tjera të botës. Do kryhet në faturën e ujit. Që të mbaroj kjo drama ku një njeri vjen mëngjes dhe troket tek dera dhe të mbaroj edhe drama e pakicës e cila shtrembron gjithë turrën. Pagesa me anë faturës ujit, për njerëzit nuk kushton asnjë gjë, ajo që paguajnë dorë ta paguajnë në faturë. Dhe kjo është sepse 90% e njerëzve janë dakord dhe e kuptojnë logjikën e tyre që duhet të pagohet. Që kur fillon? Kështu që për ta hequr një herë mirë këtë histori dhe për dalë te parimi bazë i ligjit që ligji është i barabartë për të gjithë, kjo do futet në faturën e ujit. Kur fillon? Jemi në fazën e konsultave dhe diskutimeve me aktorët dhe me grupet e interesit. Me një parashikim gjithsesi. Besoj që fundi vitit do jetë momenti kur ka arritur në kulm diskutimi dhe që edhe në media do dalë. Ndërkaq live në emision dha dorëheqje nga procesi administrimit dhe administratori një pallati në rrugën e Dibrës. Petri Dioni ishte zgjedhur nga banorët për i kërkojë atyre live të zgjedhin një person tjetër se për shkak të moshës e kishte të pamundur ta përballonte. Tash unë deklaroj se duke pat parasysh moshën që kam, nuk kjo përgjegjësi besoj se duhet të mendojmë këtu në Shkatës, jemi djalë të ri, që tjetë edhe nevojtar, të marrë edhe një shpërblim që mund të bëjë për punën e vetë. Ju po iqni dorë nga administrimi i këtij pallati? Po, sigurisht. Pse, mendoni që nuk e përballoni dot për shkak të moshës? Nga ana shëndetësore nuk e përballoj dot. Procesi i përzgjedhjes së administratorëve në gjithë Tiranën pritet të mbyllet në qershor të 2018-s dhe ka shkuar drejt një. Ne kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ në News24. Duke ju falenderuar për vëmendjen tuaj, ju ftoj të klikoni në balkanweb.com. Aty njiheni me këto dhe shumë informacione të tjera nga vendi, rajoni dhe bota. Mund të shfletoni online gazetën shqiptare, të dëgjoni radion shqiptare dhe të ndiqni të gjithë programacionin e televizionit ton. Mjafton të klikoni mbi live streaming që gjeni në balkanweb.com. Do të ndahemi këtu për momentin për të ritakuar në edicionin orës 16:30 ku do të jem në shoqërinë e kolegut tim Edvin Parruca. Ju shikim të këndshëm të programacionit tonë në vijim.